Përshëndetje dhe mirë se erdhet në një video tjetër në Shqipify. Sot do të vazhdojmë me playlistin ton të foljeve dhe do të mësojmë foljen Tregoj, që do të thot to tell or to show. Do ta lakojmë në kohën e tashme dhe në kohën e ardhme si gjithmonë. Le të fillojmë. Në kohën e tashme, in the present tense, I tell or I show. Unë tregoj, I tell. Ti tregon, you tell. Ai or ajo tregon, he or she tells. Ne tregojmë, we tell. Ju tregoni, you tell. Ata or ato tregojnë, they tell. For example, unë tregoj një histori interesante. I tell an interesting story. Unë tregoj një histori interesante. Ti ua tregon rrugën turistëve. You show the way to tourists. Ti ua tregon rrugën turistëve. Ajo tregon gjithmonë të vërtetën. She always tells the truth. Ajo tregon gjithmonë të vërtetën. In the future tense, në kohën e ardhme, I will tell or I will show. Unë do të tregoj, I will tell. Ti do të tregosh, you will tell. Ai or ajo do të tregoj, he or she will tell. Ne do të tregojmë, we will tell. Ju do të tregoni, you will tell. And ata or ato do të tregojnë, they will tell. Some examples. Unë do të tregoj gjithçka nesër. I will tell everything tomorrow. Unë do të tregoj gjithçka nesër. Ti do të na tregosh planin tënd. You will tell us your plan. Ti do të na tregosh planin tënd. And ata do të tregojnë eksperiencën e tyre. They will tell about their experience. Or they will show their experience. Ata do të tregojnë eksperiencën e tyre. A practice paragraph using the verb in both tenses at the same time. First, Albanian English and then only Albanian, as it's always our format. Unë tregoj disa ide dhe ti tregon mendimin tënd me sinqeritet. I tell some ideas and you tell your opinion honestly or sincerely. Ne tregojmë detaje të rëndësishme për projektin dhe përpiqemi të jemi të qartë. We tell important details about the project and try to be clear. Edhe kolegët tanë tregojnë interes për atë që po ndodh. Our colleagues also show interest in what is happening. Nesër do të të tregoj më shumë rreth ideve të mia, ndërsa ti do të tregosh hapat e ardhshëm. Tomorrow I will tell more about my ideas, while you will show the next steps. Së bashku do të tregojmë se bashkëpunimi sjell rezultate të mira. Together we will show that cooperation brings good results. One more time, only in Albanian. Unë tregoj disa ide dhe ti tregon mendimin tënd me sinqeritet. Ne tregojmë detaje të rëndësishme për projektin dhe përpiqemi të jemi të qartë. Edhe kolegët tanë tregojnë interes për atë që po ndodh. Nesër do të të tregoj më shumë rreth ideve të mia, ndërsa ti do të tregosh hapat e ardhshëm. Së bashku do të tregojmë se bashkëpunimi sjell rezultate të mira.
As always, a list of vocabulary from the examples. Histori, story, histori. Gjithmonë, always, gjithmonë. Gjithçka, everything, gjithçka. E vërteta, the truth, e vërteta. Mendim, thought or an opinion, mendim. Sinqeritet, sincerity, sinceritet. Detaje, details, detaje. I qartë, clear, i qartë. Hapa, steps, hapa. And bashkëpunim, cooperation, bashkëpunim. Kaq edhe për foljen Tregoj. Nëse ju pëlqeu kjo video, mos harroni të bëni like, subscribe dhe ta ndani Shqipify me miqtë tuaj. As always, if you're serious about becoming fluent in Albanian in a short time, please send me an email at shqipify@gmail.com, which you can find in the description below. I will be pleased to help you in your Albanian learning journey. I will see you otherwise in our next video. Stay tuned!